Parashikues të RTI-s, vazhdojmë tutje rrjedhën e emisionit e 104.1 me transmitim të drejt për drejt nga studio RTI-s këtu në Prishtinë. Mis të dashur, dëgjues dhe shikues të RTI-s, për një javë nuk kam qenë pjesë e emisionit 104.1 për shkak se javën që lam pas, ndroj jetë në Naime, pra humba njeriu më të shtrejt dhe më të dashur të jetës time nënën. Bashkë me nënën humba edhe shoqën më të mirë të jetës, sepse kur po të vdeste nëna, po të vdeste edhe shoku më i ngushtë i jetës. Kur po të vdeste nëna, po vdekshin edhe disa melodi të bukura të jetës, që vetëm nëna i bën ato. Dhe kur për të vdeste nëna, për vdeste edhe aroma më mirë e jetës. Kur për të vdeste nëna, për vdekshin edhe shumë zogje që këndojnë bukur, e mbi të gjitha që këndojnë një djali dhe një nëne që duhen shumë. Kur për të vdeste nëna, për të vdeste edhe ngrohtë i verës, e që për shëndrojke në acar të dimrit të fort. Dhe kur për të vdeste nëna, po të vdekshin edhe shumë hije të pemës, që i bën hije vetëm një djali dhe një nëne që duhen shumë. Dhe sigurisht me vdekin e nënes, vdekin edhe shumë pjesë të tjera të lumturisë e që shëndruhon si kujtime të bukura. Këto fjalë sigurisht ja dedikova njeriut më të shtrejt e që ka dhe shumë çka për t'ja kushtuar, por që sështë emisioni t'il, por dhe doja që këto fjalë t'i kemë parasysh të gjithë dëgjuesi dhe shikuesi të RTI-s, sepse jo të gjithë kanë mundësi që respektin dhe nderin t'ja bëjnë nënës, dhe jo të gjithë kanë mundësi që t'i jetojnë gjatë me nënën, edhe pse të gjithë ne dëshirojmë t'i jemi pjesë e jetës e tyre duke respektuar dhe duke inderuar. Kështu që ju që i keni gjallë dhe keni mundësi me ndëru dhe me respektu, mos e humbesni as sekundin dhe as minutin dhe ditën e kohën, që dhe mos i shoqëroni ata apo ato duke qëndruar bashkë me ta dhe duke plusuar dëshira dhe kërkesat, se çfarë ata mund të jenë të lumtur me neve. Sepse me humbjen e prindit, respektivisht me humbjen e nënës, humbin edhe shumë dëshira edhe humbin edhe shumë gjërat e cilat të nëbesin pra vetëm si kujtimi bukur i verës, apo vetëm si kujtimi bukur i pranverës, apo edhe të stineve të ndryshme që i kemi brenda një viti, por që pastaj me ikjen e nënës, këto stin ndryshohen dhe ndrojnë pra qasje për ne të cilët tashmë i kemi humbër nënat. Zoti i falë të i më shëroft e në takof me to në gjenetet e larta.